Ramazani është një mundësi për të ngjitur tek Zoti i gjithësisë. Ramazani është një mundësi që shpirti të flejë lart te arshi i Zotit. Ramazani është një mundësi që të shkëputemi një herë e përgjithmonë nga balta e kësaj bote dhe të jetojë shpirti ynë me melajket e Zotit. Ramazani është një mundësi e artë për të lutur dhe për të bërë dua. Nëse nuk do të kishte Ramazani mirësi tjetër dhe bekim tjetër vetëm se shfrytëzimin e ti për të bërë lutje dhe dua, do të ishte e mjaftueshme. E kush mund të jenë lutjet më të mira që mund bëjë njeriu në Ramazan? Janë lutjet e ti në kohën e iftarit, lutjet e ti në kohën e sefyrit, një lutje që quhet lutja ditore, një lutje tjetër që quhet lutja e natës, e më pas koha është fri dhe e hapur për besimtarin. Për shembull, mund të shfrytëzoj shumë mirë lutjet kuranore. Për shembull, o Allah, o Zoti ynë, na jep të mira, o Zot, në këtë botë, na jep të mira, o Zot, në botën tjetër, dhe na ruaj, o Allah, nga dënimi i zjarrit të xhehenemit. Mund të jetë lutja tjetër kuranore, o Allah, o Zoti ynë, pranoje prej nesh këtë adhurim. Ti je dëgjuesi, ti je i mirë informuar për gjithçka. Mund të jetë lutja tjetër kuranore, o Allah, o Zoti ynë, mos na i lako zemrat, mbasi na udhëzove në fe dhe në besim, dhe na dhuro vazhdimisht, o Allah, prej mëshirës tënde. Mund të jetë lutja tjetër kuranore, ku Zoti i Madh, Allahu i Gjithësisë, i mëson besimtarët që t'i luten atij duke thënë, o Allah, o Zoti ynë, na fal neve, na fal prindrit tan, o Allah fali besimtarët, o Allah fali besimtarët, ditën kur do të dalim për para teje. Mund tjetë lutja e mrekullueshme që pejgamberi i Zotit Muhamedi alayhi salatu wasalam na mësonte që të lutemi sidomos në 10 netshin e fundit të Ramazanit. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. O Allah, o Zoti ynë, ti je falës mëshirues. Na falo Zot me faljen tënde të pafundme. Dhe është interesant se fjala e Zotit afu është falje dhe shlyerje e pasojave që lënë mëkati dhe gjunahu. Pra jo vetëm që Zotit ta falë, po edhe pasojat që mund të ketë lënë mëkati në shpirt dhe në zemër, Zotit i fshin nëse pranohet kjo lutje dhe dua. Po nëse dikush thotë unë nuk di të lutem kështu ka gjerë dhe gjatë, erdhi dikush tek profeti a.s. dhe i tha, o pejgamberi Zotit, unë nuk di të lutem kaq shumë si që lutesh ti dhe Muadhi. I tha pejgamberi a.s. po si lutesh ti, i tha, tha o Zot, më jep xhenetin, o Zot, më ruaj nga xhehenemi. Profeti i Zotit buzqeshi dhe tha, po edhe ne aty rrotullohemi, edhe ne në fund fare i lutemi Zotit që të na japi xhenetin, e i lutemi Zotit që të na ruaj nga zjarri i xhehenemit. O Allah, o Zoti ynë, na jep xhenetin dhe na mundson çdo gjë që na e siguron xhenetin. O Allah, o Zoti ynë, na ruaj nga zjarri i xhehenemit. E sa ti jemi gjallë, o Zot, na mundson që të ruajmi nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për të dënuar në zjarrin e xhehenemit. O Allah, o Zoti ynë, fali besimtarët dhe besimtarët, ata që janë gjallë për tyra, o Zot, dhe ata që kanë ndruar jetë. Pejgamberi alayhis salam tha, u shëbën këtë lutje, për çdo besimtar që do të jetojë mbi sipërfaqen e tokës, Zoti do t'i japi një sevap, një shpërblim. Edhe një herë, o Allah, o Zoti ynë, fali besimtarët dhe besimtarët, ata që janë gjallë, o Zot, dhe ata që kanë ndruar jetë. Amin.